Shikues nderuar, kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë në fakt për këtë lajm të befasishëm që vjen nga Roma, por dhe për zhvillimet kryesore futbollistike të vitit. Kam kënaqësinë të kem studio kolegun Altin Sulçe, përshëndetje, faleminderit. Gjoj, përshëndetje. Sulçe, vjen një lajm disi surprizues. Christian Panucci nuk është se ka regjistruar rezultate të kënaqshme, nëse mund ta pranojmë diçka të tillë me kontratën, por merr një ofertë nga një klub që ka kaluar 8 vite të karrierës tij. Okay, vjen stuhi në qjell të pastër në kap në mënyrë të beft edhe në gazetarëve në Shqipëri në gjend pa përgatitur, të çuditur, vetëm duke parë në faqet e para të gazetave italiane, pikrisht nga Il Messaggero, nga gazeta romane, e cila e gjeneroi lajmin nga burimet që kanë në klubin roman që Christian Panucci kërkohet nga Roma. Në fakt, ne donim ta hiqnim Christian Panucci, po luftonim për rezultatet negative. Roma kërkon që ta marrë Christian Panucci, pra jemi në një moment konfuzioni, nuk po dim edhe ne ç'a ndodh realisht. Në fakt ka dalë Christian Panucci dhe ka thënë një vetëm shprehje që nuk është e vërtetë. Por dhe sigurt ishte e vërtetë, si do thosh, ishte, është e vërtetë, natyrisht që nuk mund ndodhte diçka e tillë. Zakonisht në momente të tilla kur trajner, lojtar janë të relativ, asnjëherë nuk thon të vërtetën gjoj, të paktën nga eksperjenca në ditë diçka pavarësisht nuk e dim, vetëm të paktën nga burimet nga shtypi italian mësohet që Panucci do jetë ditën e premte ndeshjen me Parmën në Olimpico. Panucci është një njeri i cili ka kaluar shumë kohë dhe gëzon respekt nga drejtuesit e Romës dhe kjo është shumë e rëndësishme. Marrëdhëniet me drejtuesit e Romës të Panuçit janë të mira, por natyrisht Panucci ka edhe një kontratë e cila mbaron vitin 2019 me ekipin tonë kombëtar. Dhe nëse një skenar i tillë, një regji i tillë do të ishte me gjithmonë e realizueshme, se çfarë ndodh në botën e futbollit në nesër, me asnjëherë ne nuk e dim, pavarësisht rezultateve. Ne dim që në futboll nuk janë rezultatet, po ndonjëherë janë dhe njohjet, menaxherët, lëvizjet, kontratat dhe gjithçka mund të ndodhi. Megjithatë, unë do të thoja që Panucci është nën kontratë dhe vitin e fundit e ka ndorë Federata Shqiptare e Futbollit, e ka ndorë presidenti i federatës numri 1 futbollit shqiptar Armando Duka, nëse do të kemi lëvizjen në janar, sepse Roma nga ana e saj ka rezultate shumë dobta, është në vend 90, 24 pikë. Di Francescos nuk po jeton momente të bukura, e i ka krishtlindjet e vështira, duket që vezët do përplasen në këto ditë dhe mundet të kemi ditën e premte Christian në Olimpico. Altin, patëm një vit si 2016 ku arritëm kulmin, gjithsesi vim në regres, nuk po arrim as t'i afrohemi asaj skuadre. A është 2018 një nga vitet në bilancin më negativ për kombëtarët, ndoshta apo pritshmëritë tona u rritën së tepërmi kur u kualifikuam në Europianin 2016-s? Njeriu që tashmë të paktën po e kërkon në Roma, ne e morëm mbas De Biazit për ta çuar një hap më tej. UEFA krijoi kompeticionin Nation League, Liga e Kombeve, e cila ishte e para në llojin e saj, një kompeticion për të zëvendësuar ndeshjet miqësore, për t'i dhënë dhe dritare ekipeve të vogla mundësi që të gjenerojnë të ardhura, por dhe të shkojnë në kompeticionet më të mëdha, siç janë në kampionatin evropian, siç është akoma Kosova. Kemi shfrytzuar sa duhet këtë format? Jo, nuk e kemi shfrytzuar. As Cristiani nuk e ka shfrytzuar, Panucci e kam fjalën, sepse erdhi dhe u mendua që Shqipëria mund të kishte dy dritare për të vajtur në kompeticione. Një Liga e Kombeve, dy kampionati europian. Këtë deklaratë e dha dhe Duka para fillimit të këtij kompeticioni. Por ndeshja e parë fituam me Izraelin, ndeshje çuditshme, një fitore që s'na binte, e cila mbante shumë pikë pyetje, të cilat ju dhan përgjigje ndeshjen e dytë, kur vajtëm nishu në Skoci, aty hengëm nishu plak, dy gola dhe një performancë dobët e ekipit. Me të njëjtin rezultat, fotokopia, shkojmë në Izrael, mundemi dhe në Izrael, pavarësisht se kishim fituar 3-0 kohë më parë, menduam që mund të përsërisim historinë, mund të marrim atje një fitore e cila na rregullonte në lojë dhe në klasifikim, nuk e bëm diçka të tillë, pësuam dhe atje dy gola, pavarësisht sa ditë zhvilluam ndeshje të mirë dhe u kthyem në Shqipëri. Media filloi skenaret, idet, se si mund të fitojmë kaq me Skocinë dhe të rrifen ekipet e tjera kaq. Në fakt, na u tundën pak fustanellat, erdhën me këll
britanikët, 2000 britanik skocez që erdhën këtu, pushtuan gjithë Shqipërinë, kuptimin figurativ, asnjëherë nuk ishin ardhur në ndeshje të tillë, kaq tifoz, numër rekord i tifozme në transfert, dhe na utojnë, e harruan fushën, ëngrim 4 gola në fushë, sepse show vazhdon, nuk ishte vetëm jashtë fushë, duke pirë birrat britanike. Ishte edhe brenda fushë të mërshme, me 8 mungesa, mundemi 4-0 dhe arrim pikën 0, historinë e futbollit shqiptar. Kombëtarja kthehet 30 vjet mbrapa. 4-0 nuk ishte mund, as me Holland, as me Gjermani, as me Angli, dhe mundemi me Skocinë. Ai kushtoi pak vëmendje mbrojtjes. Duket sigur Panucci insiston më shumë tek Sulmi duke harruar prapavijën. Panucci tha, tani do të kthehem mbrojtjes. Në fakt Panucci filloi një aventurë se ishte mbrojtës vetin Sulm. Mirë mbati atë që ditë më mirë të bënte mbrojtjen, se Shqipëria këtë ka. Duhet të rim mbrapa 0, mos psoj gola dhe të kundërsulmojnë. Ne nuk kemi Sulmesin dhe Ronaldon, që ne të krijojmë valvitjet, kemi tangot, kemi sambat, kemi goditje të jashtëzakonshme, ne kemi lojtar të mesëm në vijën e sulmit, por ne shpirtin kryesor. Numrin 10 ne kemi grupin, nuk kemi lojtarin. Pra, në qovë se loja me shpirt, me sakrific, vjen të Shqipëria, gjithmonë vjen rezultatet. Ndeshin e fundit, në imisore me Welsin, u këtyre kjo, arritën të rezultatet. Unë mendoj që Panucci, pavarësisht se emri ti po lakohet e Roma, ditë në premte do jetë në Olimpiko, do tjetë në një takim me drejtuesit, duhet të theksojmë këta. Para pak minuta që ka mohuar diçka të tillë, megjithatë unë nga anërime në çdo lloj pozicioni që të jetë që të jetë Panucci, natyrisht dhe sikur të kishte pas takim ose të jetë takuar me drejtuesit e Romës, nuk do të thonte kurrë që unë kam pas takim. Është e pamundur ndoshta diçka të tillë. Megjithatë çudi e madhe Xhoi, rezultate negative i ka Panucci dhe kërkohet nga Roma. De Biasi ka pasur rezultatet pozitive, nuk kërkohet nga Roma. Ose Romat në shumës, ekipet e tjerë që mund të kërkojnë Gianni De Biasi. Po futbolin në njërë ka kapricat e ti, ka historit e ti, ka dhe merkaton e ti. Letë shikojmë që do bëjë Panucci. Altin, përmënde pak më herët raportin mes lojës jashtë fushë dhe brënda saj. Të dyja janë koncepte të rëndësishme në futbol. Çfarë nuk funksionon të paktën në lojën jashtë fushë? Është përfolur shpesh kryeneqësia e trajnerit me lojtarët. Sa e vërtetë është diçka e tillë? Ka pak kënaqësi? Dhe sa e rëndësishme është fryma e grupit? Un kam informacionet e mia, kam lojtarët e ekipit kombëtar, të cilët kanë ndëtur me kanë jetuar, janë stërvitur, kanë darkuar me Cristian Panuccin. Unë e di që Panucci është rritur dhe zhvilluar profesionalisht me Kapelon, ka qenë ndihmës i tij, dhe Kapelo dihet që është për dorën e hekurt. Panucci ka simptomat e një djali kokfort, por natyrisht, siç e shikojmë që jo vetëm kjo mund të funksionojë në futboll. Ne pam Manchester United, e pam se si në Old Trafford, një njeri që është shumë kapricios, si Mourinho, u thye nga kapricot e Pogbas, me shok. Prandaj Cristian Panucci duhet kuptojnë çik më shumë. Mentaliteti shqiptar duhet... Ekzon mbështetjen, apo është në kriz besimi ekipit? Kjo është një pyetje që do kohë që ti përgjigjesh, do është një pyetje e cila merr disa përgjigje, nuk jep diçka një përgjigje të prerë, duhet ta zhvillosh ti përgjigje. Unë mendoj, Xhoi, që ka ecejaket e ti, ka dritë hijet e ti, ka njerëz që e duan Panucin dhe nuk e duan ekipin kombëtar. Megjithatë, është e rëndësishme nëse numri 1 Armando Duka të jep besimin, dhe ai e ka dhënë besimin për të vazhduar në pjesën tjetër të kompeticionit. Pra, të vazhdojë edhe në një aventurë tjetër që cila fillon në mars, pra në shortin e kampionatit evropian, mbase na çon. Unë do të thoja që Panucci ka pasur edhe i moment keqja, duhet ta themi këtë, Panucci ka pas probleme përsa i përket dëmtimit të disa lojtarëve kryesor kyç, dhe ne nuk jemi Brazili. Mos aktivizimi i disa lojtarëve të tjerë, beson se ka patur? Absolutisht, edhe ajo ka dorën e vetë. Ne shikojmë sot, Mavraj është futur në fshesën greke, është në listën e zezë të ekipit të Arisit, pasi mori pasaportën greke, erdi në muajin gusht, me dashuri të jashtëzakonshme, tek Aris në Selanik. Unë mendua që ai do të ishte me Bashën dy lider cilët do ta çonin skuadrën e Arisit në nivelet larta. Sot
ka një vendim që Mavraj duhet hiki në janar. Në mundon një lider të paktën për një dekadë, patëm Lorik Canën që krijoi një impakt. Duhet ta theksojmë. Pse ju referova shembullit të Mavraj, sepse është kapiteni i ekipit kombëtar. Probleme me Hanoverin, vjen në Selanik dhe nuk luan, atëherë erdhi Marsi. Ne si do luajmë me Mavrajin? Në qendër, në zemër të mbrojtjes kuqezi, dhe të kemi një garanci për një lojtar i cili tashmë ka pikpyetjet e tij. E ka karrierën jo të mirë, sepse mosha nuk është më e njëjtë e Mavrajt. Pra, vjen një moment që ti duhet ndahesh nga futbolli, ose duhet ta marrësh vetë në nivele të larta që ti shërbesh klubit dhe ekipit kombëtar. Pra, janë disa lojtarë të cilët na japin pikpyetje. Duke na dhënë ne pikpyetje, natyrisht ja kalojnë këto Kristian Panurzhit. Po provojnë cili... dot një lider të ri? Dhe a lë vakum leadershipi i Canës? Kam përshtypje që lideri nuk prodhohet, lideri lind, Joy. Duhet të ketë diçka genetike që ti jesh lider. Nuk është një gjë që mësohet se si të bëhesh lider. Natyrisht, janë disa lojtarë të cilët e kanë në mënyrë fiziologjike, siç ishte Lorik Cana, që ishte lideri i ekipit kombëtar. Le të shikojmë, për momentin nuk e kemi. Do mundohemi ta kemi, por besoj që është shumë e rëndësishme, deri në muajt kur të fillojnë eliminatorët, okay. Ne duhet kemi lojtarët që të rikuberuan dhe të jenë në dispozicion të trajnerit Panucci. Altin, kombëtarja e Kosovës më e reja në planet, duket se po shënon sukses. Paktën ka shumë rezultate inkurajuese, është një ekip i ri, por që ndoshta premton shumë. Çfarë po ndodh? Okej, Kosova ka talente shumë. Duhet të dim që disa prej tyre aktivizohen kampionatin kosovar, kurse disa të tjerë vinë nga gjenerata të cilët luajnë në Europë. Në krahasim me shqiptarët, Kosova ka emigruar shumë më parë se Shqipëria, pra sepse ju hapën vendet, ju hapën dyert Shqipërisë për të vajtur në vitet 90 për të emigruar. Ata kanë emigruar të paktën 30-40 vjet më parë se ne. Çdo thotë kjo? Që kanë marrë nga kultura sportive ndoshta. Jo vetëm kjo, por që ti të çosh një djalë që të luajë futboll, ka kosto. Kohë për prindin, shpenzime që do shkosh në qytete ndryshme, trajnime, të cilat do paguash, veshje sportive, ushqim special, pra të gjitha me radhë, një refugjat i cili shkon vitin e parë, nuk ka mundësi që ti shkojë fëmijës nga mbrapa, që të shkojë në kohën e lirë të trajnerit, që ta pyesit, shikojë stërvitjet, ta dërgojë me makinë, ta shikojë në ndeshjet e radhës. Pra, edhe në botën e futbollit është një investim. Duke qenë se kanë shumë vite më parë se ne, kanë qenë më të pozicionuar në Zvicër dhe në shumë shtetet të bashkimit Europian, ku kanë dhe pasur mundësin financiare dhe kohore që ndimojnë fëmijët e tyre. Tani po krijohet një klasë për shqiptarët që kanë emigruar në vitet 90. Tani ky brez që po vjen 16-17 vjeç, sepse shqiptarët u fuqizuan ekonomikisht, njohën më shumë terrenin, mësuan vendet ku trajnohen fëmijët, kanë dhe më shumë kohë tashmë që ti çojnë fëmijët e tyre ti trajnojnë në futboll dhe në hobe tjera, qoftë në muzikë, qoftë në tjera zhanër. Nuk është vetëm futbolli, pra, por me që ne flasim konkretisht për futbollin, mendoj që kosovarët e kanë pasur, ose shqiptarët e Kosovës, që të jemi saktë, e kanë pasur avantazh, cilin e kanë shfrytzuar dhe ka dhënë produkte. Po flasim për Shaqirin dhe për tjerë me radhë. Xhaka, këto janë produkte të kësaj gjenerate. E qartë, kampionati shqiptar nërkaq për të rikthyer në vend, mbylli fazën e parë. Partizani kryeson me 37 pikë, ndjekur nga Kuksi me 34, Teuta me 33, më poshtë Skënderbeu ndonjën e 5 me 30 pikë. Cili është kompozicioni? Babagjyshi është treguar i mirë me tre vendet e para. Në qoftë se do t'i thoshte Partizanit, në fillim të kampionatit, do që ti jesh në dhjetorë në vendin e parë me 3 pikë më pak. Ishte dhurata më e mirë që a, do kënaqe. Pavarësisht se muajin dhjetor Oreksi erdhi dhe disa rezultate i munguan të kuqjve. Nëse do ta merrnin djem të detit, ta merrnin trajnerin e ri Blendi Shkëmbi, i thonin do jesh në vendin e tretë, se ishte në vendin e dytë, po vetëm javën e fundit e mori Kuksi këtë pozicion, dhe i thonin, nëse ti do të firmosësh për vendin e tretë, ai me kënaqësi do thoshte, po, do ta merrja, se është një rezultat pozitiv. Ndërkohë, nga ana tjetër, Babagjyshi i ka dhënë pakon Kuksit, sepse pa stadium, stadiumi Kuksit nuk funksionon, me shumë dëmtime, duke mos pasur lojtar kryesor. Mendon se është një dhuratë e mirë dhe vendi i dytë. 3 pikë
mbas, sepse ndeshjet e fundit ishte një ngjitje ascensor për ekipin e Kuksit. Gjitha këto i kanë dhënë një pozicion më të mirë. Besoj tre vendet e para janë të kënaqur. Skënderbeu ka qenë një djalë i keq gjatë vitit që është në vend e pestë. Mendoj që Skënderbeu ka pas një vit të keq për vitin 2018, një vit negativ, një vit që nuk duhet vi më, kam marrë dënimin 10 vjeçar që është i tmerrshëm, nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e futbollit shqiptar, dhe problemi i atyre djemve është që të luash me një problem psikologjik, që ekipi do dënohet, nuk do marrë pjesë në Kupat e Europës, ne pse po luajmë këtu, presidenti Takaj e ka këtë problem në brëndësi, por nuk do që të ja shprej lojtarve, dhe do të mbaj brënda vetës ti, por naturisht kjo është shqetësimi me i madhë për Takajn, i cili duhet thënë në performansat e ti, që ka pasur në Europë, ka pas një ekip të shkëllqyër. Me gjithë, unë do të thoja që kjo vit për Skënderbeun ishte viti me i keqë të pakten në dekadën e fundit. Besoj që, ishala, ose më mirë të kemi pak fatë, si futbolu shqiptarë dhe kjo ekip që në basët këtë një zbutje dënimit, ose diçka tjetër që këte histori të bukur të Skënderbeut, mos shuaj këtu, mos ngele vetëm një kujtim i largët, por të kishtë të diçka më mirë. Për Tiranën, që është një ndër ekipet kryesore, do të thoja, vetëm fund, Baba Gjyshi ka sjell një dy gjerat vogla shumë, një pako jo e madhe, me një pako të vogl, me i kartolin urimi, me i fitore, me flamurtarin, duke dhenë sinjale shprese për 2019-ën, por naturisht, Tirana nuk e meriton në atë vënd që tjetë në zonën frigoriferë, tjetë dhe në ngrirje. Tirana është Tirana, dhe Tirana besoj se në vitin 2019 do të lëviz, tjetë në i pozicion tjetër, atje ku e meriton, sepse është ajo shkollë që je paj shumë Shqipëris dhe ekipit komtarë. Me qartë, Altini Batuta, mbyllim edhe këtë intervistë për të respektuar atmosferën në festive. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.